Të nderuar shikues, rikthyem në studio në pjesën me personalitetin edhe për ditën e sotme. E sot konkretisht do të flasim mbi sportin, por do të ndalemi edhe tek veprimtaria dhe biografia e personalitetit të ftuar sot në studion ton. Kemi nderin që në studion ton sot të kemi zëvendës trajnerin e klubit futbolistik Renova, profesor Bashkim Livoreka. Përshëndetje profesor, mirë se na erdhët. Përshëndetje, mirë se u gjetë. Atëherë profesor, ne fillimisht flasim pak për aktualitetin e fundit, derbin e realizuar gjatë ditës së diel, si filloi, si përfundoi, me çfarë rezultati? Po, ndjeu kry, ishte një ndeshje kampionale, e cila derbi i qytetit, rëndësinë e vetë si gjithnjë, përfundoi Baras 1-1, mendoj se po të fitoshim ne, nuk do të ishte tragedi, po edhe Shkëndija të fitonte, po si që kishim ne rastet tona, edhe ato kishin rastet atyre. Derbi gjithnjë ka një epitet ndryshe nga loja tjera kampionale, të cilët luan gjatë kampionatit. Derbi gjithnjë është një bjen në kundërshtim me raportet tjera njerëzore, pasi që ka rivalitetin e vetë dhe gjithnjë qyteti se qytet ka interes të fiton njëra apo e ekipa tjetër. Po. Un profesor thash pak më herët që do flasim për veprimtarinë tuaj dhe ne kemi kështu si tradicionale në fillim të emisionit, flasim pak për biografinë e të ftuarve në lidhje me arsimimin e tyre, përgatitjen akademike. Po. Në fillim dosha të u tregoj që jam i diplomuar pranë Fakultetit të Edukatës Fizike, për ndryshe DIFI. Kështu që nuk mire me profesor, por jam udhëheqës sektorit të tërmarrjes komunale, kurse si trener mirem që gjatë kohë, pasi që në fillim kam filluar si lojtar, këtu në Tetov, në klubin futbolistik Tetex, në klubin të cilën atë kohë ishin vetëm dy klube në Tetov, ishin Tetexi dhe Luboteni. Kështu që Tetexi atëherë ishte në ligën e dytë të Jugosllavisë. Fillova shumë herët me 13 vjeç, kurse në ekipën e parë u transferuam në vitin 1987-88. Kështu që kam debituar me lojën e parë në Beograd, me OFK Beogradin në atë kohë, me tikun 18 vjeç, kurse pas karrierës, në fakt, futbolli më dërgoi në Kosovë, në Liri të Prizrenit, edhe atëherë, edhe ajo ishte në Ligën e Jugosllavisë. Pastaj pasi që të gjithë ne lojtarët që ishim në Liri të Prizrenit bojkotuam Ligën e Jugosllavisë në kohën e atërshme, u detyruam të shkonim dikush andej, dikush këndej, unë përfundova në Gjermani 5 vjet, nga viti 1991 deri 1995-96. Pastaj u kthejmë në Shkëndi, luajtëm një kohë, pas karierës u detyruam të marim ato licencat që ishin licenca B dhe A. B ishte për të mund që të ushtrojmë fëmijit, kategoritë më të ulta, kurse A-ja, licenca A, të kemi të drejtë të ushtrojmë në ekipën e parë. Kështu që në vitin 2006-2007, për së parë herë, fillova të ushtroj, pas karierës futbolit, fillova të ushtroj kategoritë e reja, junior, përgjithsi junior dhe kadet. Në atë ko, drejtor sportiv ishte, në klubit ishte Qatip Osmani, koordinator ishte Ali Modaj, kurse sponsor ishte Samet, nuk ja di mbi emrin, nuk ka rëndësi. Nuk më kujtohet. Kështu që dal nga dal dikun 6 vjet, deri në vitin 2013 kam ushtruar kategoritë junior dhe kadet në Shkëndi, gjithnjë bisedohet për momentin. Kurse në vitin 2013-14 Qatip Osmani nga Shkëndia shkoj në Renov, në ekipën e parë. Më bori një ofertë atëherë në atë kohë me kryetarin e tanishëm, atëherë ishte drejtor sportiv i Renovës, Lirim Saiti,
që të pashkëngjitëm që ati Bosmanit si ndimën si ti. Dhe shkuam në Renov, atje punuam 4 vjetë të gjysë në ekipën e parë në Renovës, pastaj në vitin 2017-18, në u bo një ofertë nga Shkëndija, ku në atë ko bashkë me që ati Bosmanin përsëri u këthim në Shkëndi, ku në vitin 18-19, në 19-20 u bom kampion të 2 vjetë me rend të Ligës Maqedonisë. Pas asaj, ne, kur u lërguam nga Shkëndija, në erë një ofertë në klubin futbolistik Shkupi, përsëri atje shkuam 1 vjetë, kurse mbas Shkupit, erdhëm përsëri në Renov, tash 1 vjetë e gjysë qëndemi në klubin futbolistik Renov. Pa. Me gjithë se përmendet, profesor, gjithë karjerën tuaj në pikat shkurta, por nga lindi kjo dëshira për të marrë me sport? Çfarë moshe keni qenë? Po, të regova në fillim që papat e parat futbolit i morëm në 13 vjeçar, ishim 12 apo 13 vjeçar, në shkollën fillore ishë një turnir në mes shkollave fillore, që më bëha është e në atë ko, dhe ne luanim shkolla ndaj kundër shkollave të ndryshme, dhe kështu treneri atërshëm në atë ko të teksit, Stefan Zakovski, ishte shikuosi i lojave të ndryshme të turnejeve, pasi që bëshin selektirme në përmjet të këtive turnejeve, dhe më ofroj të bashkangjitëm klubit futbolistik të tek, dhe nga atër dhe risot mire me sport. Nuk jeni ndalur. Në fakt, kur e ndëgjojmë emrin tuaj Livoreka, ka përshtypjen që familjarisht jeni marrë me sport. Sa e keni pasur të trashëguar sportin në familjen tuaj? Po, familja jonë, ne jemi 3 vlezër, dhe të gjithë kanë qenë sportista. Une dhe Mujdin Livoreka kemi qenë lojtarë profesional list, kurse Muzafer Livoreka ka luajtur futboll deri në kategoritë e fundit dhe është larguar për shkak të lëndimit, sa e di une. Kështu që ne gjithnjë kemi qenë sportit dhe gjithnjë jemi marrë me sport. Po, na e keni trashëguar edhe tek fëmijët tuaj sportin? Fëmijët tonë deri në gjeneratat e juniorve kanë luajtur, kurse pastaj kanë lënë vetë, janë orientuar të fakultetit. Drejtimet e tjera. Profesor, me qenë se folëm pak më herët për fillimin tuaj të marrjes me sport dhe me aktivitete sportive, cilët do të kishe qenë një sportist, për shembull, qoftë ai botëror, por edhe vendas, ndoshta, që për juve ka qenë shembull? Shikoni, shembull ndoshta nuk do të kisha thonë për shkak se nuk e di karrierën e tij. Mirë, po sportist në të cilën gjithnjë unë dhe shokët e mi jemi pështetur dhe kemi dash të bëhemi, por nuk jemi bërë për fatë e keq, ka qenë Fadil Vokri. Lojtari i cili në atë kohë ne derisa luanim në Teteks kishim idol lojtarin e Prishtinës në atë kohë, i cili nga Prishtina shkoi në Partizan. Dhe ne gjithnjë, sot e atërët gjithnjë e kam idol të imin Fadil Bokri. Pikisht. Folët pak më heret për veprimtarin tuaj në përgjithsi, për të arritur dhe një tani ku jeni këtu tek Renova. Keni qenë më heret edhe tek Shkëndija dhe në klubet e tjera. Ku keni ndjerë, le të themi, veten më mirë? Apo nuk mund të bëni një dalim të tilë? Shiko, une kam luajtur se nuk e ceka më heret. Kam luajtur edhe 3 vjetë në klubin futbolistik Renova. Dhe më thënë, nga Shkëndija, në atë kohë kur u formu Renova, në ligën e ditë dhe ligën e parë kemi luajtur në klubin futbolistik Renova. Kështu që për ne, për mua, edhe Renova, edhe Shkëndija, janë 2 klubet të cilët une kam dhënë shumë për ato, si lojtarë, normal, dhe të 2 ekipet janë ekipet të cilat gjenë një ngrotësi, pasi që në klubin futbolistik Shkëndija kemi luajtur gjatë ko, dhe shokët i kam ati, kurse në klubin futbolistik Renova kam luajtur dhe pikrisht Lirim Saiti, cili është kryetari klubit futbolistik Renova, ka qenë bashkëlojtari. Dhe gjithë një ndjej ngrotësi, si Renova dhe në Shkëndija. Me gjithat të flasim pak edhe për ndoshta kushtimisht tënë humbjet që gjithë karierës tuaj do i kishit veçuar. Mbani mend në një humbje të ekipit të cilën e keni përfaqësuar? Po, e që ju ka lënë mbresa dhe që e kujtoni shpesh?
Po, humbja më e idhët e imja është pas ative lojeve që bëm në vitin 2017-18 me Shkëndijën, mbritëm në playoff me Milani, klubin futbollistik Milani të Italisë. Vitin tjetër në playoff u eliminuam nga Rosenborg, një hap, një gol na dante nga grupi. Do ta veçojsha vitin e tretë humbjen nga ndaj ekipit Dudelange, i cili na dha në minutat e fundit të ndeshjes. Bukfalisht ishte vazhdim të ndeshjes dhe ne morëm gol, i cili ai gol na largoi nga garat. Pa. Kurse nëse flasim në anën tjetër të medaljes, për fitoret, ndoshta fitoret të cilët kanë ngelur në kujtesën tuaj e që kanë qenë shumë të rëndësishme. Po, do të kisha cek përsëri në Liga Kampion League, Champion League. Lojën me Sheriff Tiraspolin në Moldavi, e cila në atë kohë Tiraspol ishte faktikisht. Ne po që se fitonim do shte të luanim në playoff të Liga Champion dhe loja me e kishim ne që po fituam do të luanim në edishim se kundështar, jo nuk edishim kush do tjetë, por edishim që do tjetë një kundështar i kalibrit madh si që në Ram Milani, kurse vitin tjetër do të veqojshim përgjithsi lojat, pasi që loja me mirë ishte me Red Bull Salzburgin e Austrisë. Në këto janë disa nga fitoret të cilat ju kanë lënë në me Red Bull Salzburgin bënëm humbje, ne mirë, po loja e bukur ishte edhe më kam betur në kujtime. Urojmë që sa më shumë fitore të korni në cilin do klub në të cilin ju do t'jeni. Por me qenë se në fillim këni qenë lojtar, pas e kaloni në trajner, po edhe zëvendës trajner tani një klubi shumë të madhë si që është Renova. Cila është ndjenja më e mirë, të qenë urit lojtar në fush, apo trajner duke përfaqësuar klube të ndryshme? Këto të dyja që janë nga lëmija e sportit, por dallojnë. Si lojtar është krejtësisht një botë tjetër, e cila të ngërthen vetvete. Kurse si trajner është ndryshon qasja për shkak se je një prind, një pedagog i cili do duhet të udhëhecësh një grup diku 26 apo 27 lojtarësh, të cilët ato do duan të punohet me ta dhe njëkohësisht të mësohen se si duhet të fitohet pikë parë loja, si duhet të ushtrohet, si duhet të sillen dhe si duhet të jetë një familje përbashkët mrenda për mrenda atij klubit. Me qenë se profesor, ju kemi këtu dhe dëshirëm pak të shfrytëzojmë nga ju që të marim pak më shumë informacione se si zhvillohet sporti ose loja e futbolit edhe nga brenda. Do me thonë, bëhen përgatitjet për një loj, le t'i themi, në një vend tjetër nga Maqedonia. Fillimisht, përgatiten lojtarët, kam përshtypjen, u thonë për në vendin ku duhet të zhvillohet ndeshja, pasaj më duket një natë që ndrojnë në karantinë ose si funksionon? Bisedoni për Maqedonia, po... Jo, do me thonë, një klubi ynë, kur luan në ndonjë vend tjetër? Jashtë qytetit. Jashtë Maqedonisë, jashtë qytetit. Jashtë Maqedonisë, jashtë qytetit. Kështu, çdo ekip, dhe më thonë, marim shembul tash për në Austrinë, në që u thotë dy ditë për para. Dhe më thonë, një natë është pushim, një natë bëhet, një natë paralos, bëhet një ushtrim në trening në atë fush ku do të luhet nesër. Dhe më thonë, një ditë paralos, do të bëhet një trening në atë fushën që do të luhet ndeshje. Edhe në të njëtën kohë që do të luhet ndeshje nesër. Dhe më thonë, gjithë u thotë dy ditë para ndeshjes, jemi prezent në atë qytet, kurse një ditë para ndeshjes bëhet një ushtrim, një trening në atë stadium ku do të luhet loja nesër. Me qëllim e bëjmë këtë pyetje që ta kuptojmë edhe në nga afër se si po funksionon në fakt një ekip sportiv. Sa të rinjtë tanë meren me sport sot? A është numri konstant që ka qenë më herët? Po, shumë, para disa vitve ishte pak më euforike kjo çështje ushtrimeve të fëmijëve, kurse kohën e fundit zbehet, pse nuk e di, por ndoshta une kam marrë përfundim problem nëmër një është infrastruktura. Pasi që si Shkëndija, po ashtu Renova, kanë patur probleme me infrastrukturën, kurse në Renova, tash për një informat juve dhe opinionit,
Nga muaj 5 apo 6, klubi futbol si Grenova do të ushtron në terenin, në fushën e tyre personale, e cila vetë të kanë ndërtuar, një fushë sintetike dhe një fushë barë. Kështu që klubi futbol si Grenova nga vera do të ushtron në fushët e tyre personale. Që ka qenë, unë mendoj se është një ndër problemet të fëmijët ose për klubet momentale është infrastruktura. Renova si duke do të kryi këtë problem, do të evitoj këtë problem që e ka. Pa. Nëse flasim për sportin në përgjithësi, si e vlerësoni profesor sportin në vendin tonë? Sporti lëvizën me hapat nga dalta, pasi që si rajon, si duket problemi është i njëjtë, si në Kosovë, në Shqipëni dhe në Maqedoni, pasi që sponsorët me mjetet vetanake sponsorojnë klubet e tyre, kurse ndihmë nga klubet nga shteti nuk ka. Domethënë është pak problem se deri kur do të shkon kjo, nuk e di. Nuk e di këtë çështjen e shteteve se si do të u ndihmon afarizve ose sponsorëve të klubit, nuk e di si do ta zgjidhë. Mirë po klubi e federata si federat ka bo dhe levizje tash me këtë kryetarin e federatës Mohamed Sedim, i cili ka bo kogja do fusha sportive në Maqedoni, u ka ndimu klubeve, mirë po ajo është një qështje tjetër cilët sponsorimi bisedon për mjetet e tyre që harxojnë gjatë kampionatit, nuk ka të bëjë me federatën, pasi që federata undimon atë procesin e infrastrukturës ose Do të thotë duhet bëjmë pak më tepër institucionet për sportistët në vendin tonë, për t'i motivuar ata, por sigurisht edhe për klubet e ndryshme, për sportin në përgjithësi. Unë mendoj se shteti si shtet nuk e di se deri ku ka mbrej, por tash apo vonë do të pjen një ligj i cili do të ndihmoj sponsorat ose ligjin e sportit për sponsorat të cilët do të sponsorojnë, se si do të jetë ajo, nuk e di, mirë po do të mirët shembol shtetet tjera në Evropë apo në botë. Të flasim pak edhe për klubin futbolistik Renova. Si është situata apo gjendja momentale në këtë klub? Klubi futbolistik Renova, si në këtë vit, prioritet kishte mbijetesën në ligë, pasi që jemi në formim të një ekipës të re, i cila janë me lojtarë të rrethit të Tetovës apo të Tetovës, kështu që jemi me një grup lojtarësh të cilët janë të rri dhe janë në afirmim. Kështu që me kalimin e kohës mendoj se do të ndjek Renova një ecuri e cila do të jetë një shembull, pasi që sipas bisedave me kryetarin e klubit Lirim Saidi dhe drejtorin sportiv Fisnik Neuën, tash do të orientohen në shkollën e futbollit, pasi që do të kenë në infrastrukturën e tyre, më thonë së fushat e tyre, dhe do të tentojnë që të nxjerrin më të përlojtarë nga shkolla vetake e tyre. Pa. Ku prisni të shihni në të ardhme në klubin Renova? Po, mendoj se klubi Renova do të bëhet një ekip stabile, pasi që, më sërëm, klubi futbolistik Renova ka qenë edhe kampion në Maqedoni, fitues kupës, dhe këshu për një kohë tash abstenon çështjen, pasi që tash është orientuar në fushat të tyre, dhe mendoj se në të ardhmen klubi futbolistik Renova do të jetë përsëri në elitën e futbollit. Ti përmendim atë disa nga fitoret e fundit që ka shënuar klubi Renova, apo në përgjithësi fitoret e këtij klubi të arriturat, përmendet çështjen e kampionit, po të tjera. Po, shikoj, Renova para 2 vjet, çdo 2-3 vjet rastësisht jo, po me lojën e tyre ka dalë në Evropë. Kështu që mirë po kur thamë që ai klubi futbolistik Renova nuk është nga ato klubet që ka shumë lojtarë të ardhur nga jashtë, kështu që ka vetëm 2 lojtarë nga jashtë të marrur që nuk është në klubet tjera. Klubet tjera ka mbi 5-6 lojtarë të prur nga jashtë të shteteve të ndryshme, mirë po në të ardhme nuk do të thotë se nuk do të ketë, mirë po si pas bisedave që kemi ne me udhëheqësit e klubit, në përgjithësi do të orientohen në forcat e tjera personale.
Profesor, çfarë do të thotë jesh sportist ose konkretisht futbolist? A duhen disa elemente të kijen parasysh apo duhet i marrin parasysh ata që dëshirojnë të merren me sport? Sporti në Ju çdo fillim, kush mund të jetë po, sportist? sporti në fillim, futbolin, bisedojmë për tash për futbolin, duhet të duhet. Çdo fëmijë duhet të donë futbolin. Të normal të ushtron, e tash do të lindet ajo pyetja, do të dalin të gjithë lojtarët, do të bëhen të cilët nuk bëhen, pasi që lojtarët gjithnjë lindin talent. Mirë po, 50% është talent, 50% është punë. E pastaj gjatë karrierës së tyre, do të thonë duke filluar pionerë, kadete, junior, dikush ngec, dikush vazhdon. Do të thonë njerëzit e fëmijët të cilët janë më të vendosur se të bëhen lojtarë apo nuk do të bëhen, atëherë me punë, disiplinë, atëherë mund të arrin atë. Do të thonë sigurisht që është edhe talenti, por edhe puna, përkushtimi. Unë e ceka parë 50% është mund të jetë talent. Mirë po, nëse qoftë se talenti nuk punon, atëherë do të jetë talent. Nëse punon, talenti me punën do të del një lojtar i kvalitativ. Dhe për fund, profesor, cilat ishte porosia juaj për të rinjët në vendin tonë? Sa më shumë të mirë me sport. Sa më shumë të mirë me sport, pa marë pasisht qoftë futbol apo të ndryshme, edhe pse mund të arsjetohet të fëmit, shumë pak ka në të tofë apsirë të fëmit të mirën me sport, pasi që nuk kemi infrastrukturë, thash, ne kemi një qendrë sportive, e cila është me fushë sintetike dhe ati janë të gjithë ekipët orientuara. Shkëndia, Renova, të teksi, këshu me tje dhe vajzat të shkëndis dhe lubotenit, këshu që është një haus në fushën e sportit sintetik në qendrën sportive, pasi që dëduhet edhe Shkëndija, edhe Renova të gjinë rrugdalje për të rritë dhe kështu që rinia të kese ku të ushtronë ose të bëjë sport. Sigurisht. Profesor, falemderit shumë, ishte kënaqësi shumë e madhe që sot ishi pjesë e emisionit tonë. Falemderit edhe juve, kënaqësi ishte imja. Falemderit. Të nderuar shikues, pra ishte kjo dhe pjesa me personalitetin e ditës, ku sot kemi folur mbi temën e sportit. Vazhdoni të qëndroni dhe më tutje me ne, do të rikthehemi pas pak në studio.